E kuptoj, do të jetë prezent Berisha, do të jetë pjesëmarrës Berisha në protest, nuk e dim, jo duke dal nga shtëpia, natyrisht, Nuk po e ndoshta di. përmes rrjeteve sociale apo ndonjë transmetimi live nga ndonjë televizion i Si që caktuar. thate ju, edhe ne nuk e kemi një gjë Pra t'il, nuk e keni në kemi qenë skenarin atje, e nuk e protestës. di sepse unë jam marrë me organizimin në Lushin, pra ideja është që unë jetoj më në Lushin, ka ca ditë që mungoj në qendër, kështu që mendoj se do të kenë organizuar dhe mirë organizuar një gjë t'il, të shohim njerëz, të lëmë surprizë. Do na lini surpriz që Berisha Patjetër. do të jetë përmes ekranit në shesh apo do shkoni ju poshtë shtëpisë së tij. Un them që varet nga pjesëmarrja, mund të ketë shumë surprizë, kështu që varet nga pjesëmarrja e njerëzve në bulevard. Po besoj se do të jetë surprizë më e bukur sepse pjesëmarrja do të ketë shumë. E qartë, çfarë doni të arrini me këtë protest? Cili është qëllimi? Doni të demonstroni pjesëmarrje, doni çfarë? Cili është qëllimi juaj me këtë protest? Shiko, nuk është vetëm qëllimi jonë, është qëllimi gjithë njerëzve. E para njerë, opozita duhet të fitoj një atë vetë stimulin njerëzve për të reguar që është, egziston. Pra, dhe të votët e 14 majtë që i në ditë më të zezë të këdës nuk janë rastësore.